Jo, kanë Divjakë. Se e di gabim, ca gjëra i di gabim. E nderuar drejtuese e seancës, Tashi ju të dy na përfshitë në këtë debat, o Saimir, nuk të tha, edhe ai është i bindur që ti s'je euroskeptik, po që ti je nuribeist, je. Tashi që ta themi siç është gjëja, që je nuribeist, je. Po prandaj, po prandaj. Prandaj. Nejse, mos harro, Saimir, që Lushnjën e ka drejtori bujqësie dhe kjo është gjëja më e rëndësishme për atë rreth, sepse, me thënë të drejtën, nuk funksionon vetëm Lushnja, por funksionon dhe Divjaka. Dhe vërtet është ajo linja e gjatë nga shtëpia jote deri ke kthesa e Çermës, po nga kthesa e Çermës deri në Divjakë është në rregull, Saimir. Ha, që të jemi në rregull. Kështu që brenda Lushnjës, brenda rrethit të Lushnjës je, brenda rrethit të Lushnjës je, po deshe mund të vish edhe në Divjakë. Megjithatë, që t'i themi gjërat si janë, të katërta këto marrëveshje natyrisht që reflektojnë edhe përmbushje të detyrimeve dhe standardeve nga ana e palës shqiptare dhe pa më të voglin diskutim krijojnë një hapësirë të re edhe financiare po të duash, edhe fiskale, edhe konkurruese për gjithë ata operatorë ekonomikë ose jo, mbi të gjitha të rinj. Njerëz që operojnë me shoqërinë civile e kështu me radhë, administratat patjetër, që të vendosin një standard tjetër në marrëdhënie, jo vetëm me qytetarin, po edhe me ekonominë europiane. Marrëveshja me Francën natyrisht që reflekton një marrëdhënie që nuk ka qenë kurrë midis Shqipërisë edhe Francës. Niveli i marrëdhënieve, jo vetëm në aspektin politik, po mbi të gjitha në aspektin ekonomik, është i tillë që të shtyn jo vetëm më përpara sa i takon aspektit politik, po mbi të gjitha atë ekonomik. Sot Shqipëria ka investime të drejtpërdrejta franceze, ashtu siç Shqipëria është e hapur ende akoma dhe më shumë, po prapë për investime franceze në sektorë të rëndësishëm të ekonomisë së saj, siç është edhe energjia. Dhe meqë jemi këtu, Saimir, më vjen ta them që impianti më i madh i prodhimit të energjisë elektrike nga dielli, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm në Shqipëri, por në Ballkan, është ekzaktësisht në kufi midis Divjakës dhe Lushnjës, ose midis Divjakës, Lushnjës dhe Fierit, po deshe Saimir. Kështu që unë mendoja edhe shpresoja, unë shpresoja shumë, unë shpresoja shumë që atë shenjë që investimet franceze të drejtpërdrejta e kanë vendosur me një prej kompanive të tyre më të mëdha, e katërta në Francë, në territorin tonë të përbashkët, domethënë, ta vlerësoje, ta çmoje apo të të shtynte që ta votoje këtë marrëveshje. Ajo që unë kërkoj sot nga qeveria e Republikës së Shqipërisë në raport me Republikën e Francës, natyrisht që është marrëveshja për njohjen e sigurimeve shoqërore të të gjithë atyre shqiptarëve që punojnë në Francë. Në qoftë se me Gjermaninë e kemi këtë marrëveshje, do duhet që të shtyjmë fort përpara që kjo marrëveshje të bëjë më të mirën e mundshme për ata djem e vajza, burra e gra që prej vitesh punojnë tashmë në territorin dhe kontribuojnë ekonomikisht në territorin e Republikës Franceze. Ndërkohë që për tre marrëveshjet e tjera, patjetër që është e njëjta logjikë, por kësaj radhe e shtrirë në territor. Mua më vjen mirë që të gjitha qarqet, duke filluar nga Lezha, Shkodra, qarku i Kukësit, i Dibrës, i Elbasanit, i Korçës, përfshihen në një mundësi të tillë ekonomike edhe financiare për të konkurruar e për t'u zhvilluar në ato aspekte që parashikon marrëveshja. E vetmja gjë që kam po përsëri se janë vende të cilat u prekën gjatë javës që shkoi nga rregullat e reja të Bashkimit Evropian, veçanërisht nga rregullat e reja në lëvizje. Thuajse për 7 ditë me radhë nga territori për të cilin foli edhe zoti Manja pak më herët, nuk doli as edhe një produkt bujqësor shqiptar. Për shkak se rregullat e reja të lëvizjes brenda afatit 90 ditor preku të gjithë kamionistët dhe për fat të keq ne që operojmë. me kamionistë të huaj, kryesisht maqedonas, malazezë, boshnjakë, ngelëm me produkte në tokë apo me produkte në magazina. Që do të thotë se do të duhet që vendet tona apo vetë BE-ja të ketë parasysh faktin që rregullat e saj të mos penalizojnë jo vetëm lëvizjen e lirë të njerëzve, por, mbi të gjitha, lëvizjen e lirë të mallrave. Dhe meqë jemi në këtë pikë, duhet të bëhemi gati që kjo të mos ndodhë në momentin që fillon fluksi turistik edhe ne kemi nevojë për qarkullim të lirë të njerëzve, të mallrave dhe, mbi të gjitha, edhe të krahut të punës. Në anën tjetër, besoj që është momenti, dhe këtu po përsëri dua t'i apeloj qeverisë sonë, është momenti që ne të ndërtojmë një operator të transportit, por një operator kombëtar shqiptar, që të mos cenohen zinxhirët e furnizimit apo zinxhirët e eksportit në momentin që ndodh një ngjarje e tillë si ajo që ndodhi. Kufijtë u mbyllën, kamionistët hynë në grevë dhe malli apo produkti, prodhimet bujqësore kryesisht, që nuk durojnë, mbetën në fusha apo edhe në magazina. E fundit gjë që dua të them është, po e përsëris edhe një herë, më vjen shumë mirë që të gjitha këto qarqet në hapësirën veriore, verilindore, juglindore dhe qendrore të Shqipërisë, siç është Elbasani, përfshihen në marrëveshje të tilla, marrin një hapësirë të tillë financiare për të konkurruar me projekte konkrete që shkojnë në ndihmë të operatorëve ekonomikë, të operatorëve të shoqërisë civile, të administratave vendore, pra të zhvillimit rajonal në tërësi, por ajo që më bën përshtypje është që Tirana është gjithmonë e më jashtë. Dhe ky është një problem shumë i madh. Edhe me aktin normativ apo në aktin normativ që kaloi, shtesa e re që iu bë nga fondet buxhetore, veçanërisht bashkive të Shqipërisë, përjashtoi Tiranën. Pse jam i shqetësuar për Tiranën? Sepse Tirana po hyn në një rreth vicioz dhe po shkon në pikë të hallit, e lidhur kjo kryesisht me ndërtimin. Varësia e Tiranës nga ndërtimi si sektor dhe nga paratë e ndërtimit po vjen duke u zgjeruar. 6,5 miliardë u mbyll 2005-a, kontribut në buxhet, është gati 1/5-ta e buxhetit të Bashkisë së Tiranës. Dhe Tirana është në gjendjen që për të financuar shërbime, funksione të saja, duhet të ndërtojë. Ndërkohë që në krahun tjetër, ndërtimi apo ritmi i ndërtimit në Tiranë po fut në kolaps qytetin, edhe periferinë e tij. Po e fut në kolaps. Ai fluks ndërtimi ka futur në kolaps pikërisht arsimin. Duhen njësi të reja arsimore në kryeqytet. Nuk mban më. Unë jam në një njësi që është pa shkolla sot, aktualisht, ndërkohë që janë dhënë leje për të ndërtuar komplekse të larta edhe të gjera, të cilat do të sjellin njerëz, po prapë në atë njësi, në njësinë numër 5. Ka futur në kolaps shëndetësinë. Edhe po jua them, njësia më e madhe sot në Tiranë, që është njësia numër 5, nuk ka poliklinikë të sajën. Duhet të shkosh nga Selita te 21 Dhjetori për të takuar mjekun specialist. Në rast se ka radhë atje për ty, se mund të shkojë edhe një muaj të rrish të presësh, për të shkuar të takuar mjekun specialist apo për të nënshkruar një recetë, që është e domosdoshme për të sëmurët kronikë. Ka futur në kolaps transportin. Mjafton ta shohësh Tiranën në orët e pikut të mëngjesit, të drekës apo të darkës dhe e kupton që ky fluks i madh ndërtimor, i shoqëruar me fluks të madh të shtuar të popullsisë, të mjeteve motorike, e ka futur në kolaps trafikun në Tiranë. Dhe në fund fare, patjetër që kemi edhe një krizë. Domethënë, nga ndërtimi po vjen edhe një krizë e infrastrukturës që kemi aktualisht. Dilni shikoni periferinë e Tiranës, ç'po i bën ndërtimi rrugëve. Një masakër e paimagjinueshme në të gjitha fshatrat e periferisë së Tiranës. Rrugë që janë ndërtuar për trafik fshati, për trafik fshati, dhe që mbajnë mijëra tonë në ditë sipër, për shkak të mjeteve të rënda të ndërtimit. Janë shkatërruar pothuajse plotësisht, veçanërisht këto që janë në jug e në juglindje të Tiranës. Është një problem shumë i madh, pastaj, që është mjedisor. Ky qytet vazhdon të bëhet gjithnjë e më i nxehtë dhe bëhet më i nxehtë edhe nga mënyra se si ne po ndërtojmë, me pasqyra xhami, me pasqyra xhami që përcjellin nxehtësi brenda qytetit dhe pa lënë mundësinë që të rigjenerohet nga pikëpamja e hapësirave të gjelbra apo, mbi të gjitha, të pemëve në këtë qytet. Pra, nga njëra anë kemi ndërtimin dhe rrethin vicioz që është krijuar në këtë qytet, që të financohen shërbimet e Bashkisë së Tiranës, do të duhet që të vazhdojë të ndërtohet dhe të merret ajo taksa e ndikimit në infrastrukturë, e në krahun tjetër volumi ndërtimor në Tiranë po fut në kolaps një seri shërbimesh publike, që janë edhe të qeverisjes qendrore, por që janë edhe të qeverisjes vendore, të papërgatitura për këtë fluks të popullsisë që shoqëron ndërtimin në këtë qytet. Duhet ta çlirojmë Tiranën nga varësia e parave të ndërtimit. Kjo është jetike për t'u menduar sot e për 10 vitet që vijnë, ndryshe ky qytet do të bëhet i pajetueshëm. Faleminderit! Fjalën e ka kërkuar ministri Demo. Faleminderit, drejtuese e seancës! Në fakt, janë.